Lëng nga ftojnët dhe karotat. Lëngu shtëpiak nga karotat, aromë të veçantë i jep aroma e ftojnëve. Përbërësit janë 2 kg ftojnë, 1 kg karota, 1 kg e gjysmë sheqer, 3 qese limontos, 2 litra ujë plus 1 litër ujë, do të duhen edhe 12 litra ujë. Përgatitja. Ftojnët pastrojni dhe zgjeni veç në 2 litra ujë. Karotat e pastruara zgjeni në 1 litër ujë. Kulloni ftojnët dhe karotat duke i shtuar 12 litra ujë. Shtoni sheqerin dhe limontosin dhe zgjeni rreth 20 minuta. Të nxehtë, hidheni në shishe të pastra dhe mbulojeni me batanie. Më vonë, lëreni ashtu që të ftohet.